Me qëllim të ruajtjes së shëndetit dhe sigurimit të qetësisë gjatë orëve të vonshme të natës, Komuna e Gjakovës ka njoftuar subjektet afariste të identifikuara si burimi zhurmës që ta ndalin atë. Silvana Domi, drejtoresh e zhvillimit ekonomik të Komunës së Gjakovës, tha se njoftimi subjekteve afariste që shkaktojnë zhurmë u është dorëzuar pas ankesave të qytetarëve që jetojnë pranë tyre. Ne si një drejtori e kemi bërë njoftimin me shkrim, të cilin ju kemi dërguar subjekteve ekonomike, të cilët janë të regjistruar, domethënë, si subjekte të cilët të mbajnë muzikë, dhe aty definohet se muzika duhet të jetë lëshuar dhe në orën 10, eventualisht 11, në atë instant që nuk dëgjohet jashtë lokaleve, dhe ky njoftim mbetet, domethënë, në vërtetë në fakt këto janë të njoftuara dhe pastaj inspektorët e mjedisit komunal, po edhe në se konform ligjit, edhe inspektorët e mjedisit janë të obliguar të zbatojnë ligjin. Në njoftim kërkohet nga lokalet afariste që të ndalojnë kryerjen e punëve, veprimtarive dhe aktiviteteve të tjera, të cilat me zhurmë pengojnë qetësinë dhe pushimin e qytetarëve në vende të hapura ose të mbyllura nga ora 22 deri në ora 7. Kjo parashihet me nenin 16 të ligjit për mbrojtjen nga zhurma. Pas orës 22 deri në orën 23, muzika lejohet vetëm në ambientet e brendshme të lokaleve, pa u dëgjuar jashtë tyre. Shkelësit e këtij njoftimi të komunës do të dënohen me gjopë nga 500 deri në 10.000 euro. Pronarët e disa prej lokaleve të Gjakovës që nuk deshën të identifikohen, thënë se ndalimi nga komuna do ta pengojë biznesin e tyre gjatë verës.